Alameda është thyrë nga menyu me fitoren më të madhe që një njeri mund të ketë në jetë, pasi ajo ka mposhtur kancerin. Pa dyshim më të malëngjyrit, gjyshërit e ambrës dhe daja i saj Dëfrimet Hasani, ishin ata që pritën me emocione të forta e lot gëzimi mrekullin e tyre të jetës. Ndërkohë që Ambra del në salën e pritjes në aeroport, është e pa imagjinueshme forca me të cilën ajo qëndron para të gjithve. Duke i përshëndetur e duke i takuar të gjithë e për t'i shprehur mirënjohjen para mikrofonit të një report. Të gjithë kanë ardhur në aeroport, janë mbledhur, ka njerëz pafund. Ne kemi takuar njerëz pafund që kanë ardhur nga gjithë Shqipëria. Si ndihesh ti? Jam personi mendoj më fat në botë, sepse të kesh gjithë këto shqiptar me vete që të presin, të kesh gjithë këto shqiptar që kanë qenë me ty në këtë betejë gjëja më e bukur dhe unë nuk kisha si mos të fitoja kur kisha gjithë të mbështetje të madhe, gjithë të njerëz që më duan dhe faleminderit për gjithçka, për ndihmën që më keni dhënë, për mbështetjen që më keni dhënë. Tash më një shembull i luftës kundër kancerit. Një mesazh për gjithë ato që vuajnë dhe ndoshta nuk e kanë forcën tënde. Ta jetojnë jetën me gjitha bukuritë dhe vështirësitë që ato ka, të buzqeshin gjithmonë, buzqeshja vret tumorin. Mesazhi i Ambrës është i qartë. Kanceri duhet luftuar. Të entuziazmuar për kthimin e Ambrës, daja i saj Dëfrimit dhe motra rrëfejnë para një report se kjo është për ta dita më e lumtur, por edhe pse mes emocionesh nuk reshtin se falënderuari ata që kontribuan për Ambrën. Përshëndes gjithë. Ka një raport të parë, sepse ishte i parë që ta dalë. Familjarët, të cilët nuk e kanë lënë vetëm në asnjë çast, në çdo fjalë të tyre kanë si kryefjalë falënderimin për të gjithë ata që ndihmuan Ambrën në luftën e saj. Të gjithë bashkë me Ambrën lëm pas aeroportin e bashkë me të edhe çdo kujtim të hidhur që u kujtonte kancerin, për të rinisur gjithçka nga e para. Pas kësaj, Ambra udhëtoi drejt shtëpisë, ku familja kishte hapur dyert për të pritur këdo që donte t'i ndante gëzimin me ta për rikthimin e vajzës fituese. E ëma, Liliana, që i qëndroi për 18 muaj pranë shtratit, tregon mes lotëve dhe lumturisë se ndihet krenare për të bijën, pasi në të vërtetë Ambra dëshmoi se mund të ndërtohet lumturia edhe atëherë kur në shpirt mbizotëron dhimbja. Tashmë Ambra është kthyer në shtëpi, duket e pabesueshme sepse vetëm 18 muaj më parë ajo nuk kishte asnjë shpresë. Por sot mediat gjermane me shumë të drejtë kanë quajtur shembull të fitores dhe shembull të luftës ndaj kancerit dhe ajo e ka mposhtur. Është dita e saj më e madhe, është një rinisja, është një jetë e re, një jetë e dytë që vjen. Ambra është bashkë me mamin, zonjën që e ka shoqëruar gjatë gjithë kohës dhe që nuk i është ndarë në asnjë sekond. Si ndiheni ju zoj, sepse për ju besoj kjo është dita më e lumtur e jetës tuaj, ndoshta edhe më e lumtur se sa dita kur ajo ka ardhur në jetë. Ashtu është me të vërtetë, sot ndihem shumë e lumtur dhe është dita më e lumtur besoj e jetës time. Mezi ku e kam pritur këtë ditë. Ju falenderoj shumë të gjithëve. Falenderoj Zotin rreth par që bëri të mundur dëgjoj gjithë lutjet tona, lutjet tuaja gjithë njerëzve tan. Falenderoj mjekësinë gjermane, falenderoj shtetin gjerman, gjithë njerëzit ton, gjithë shqiptarët që e ndihmuan Ambrën, gjithë një farefisin e burrit tim dhe njerëzit e afërm të bashortit tim, njerëzit e afërt të mi, të cilët na u gjetën pranë këto momente të vështira. Falenderoj gjithashtu vllain tim Dëfrimet Hasani, i cili bashkë me kolegët e tij bëri të pamundurën që Ambra të arrijë këtë ditë. Falenderoj gjithë mediat shqiptare. Falenderoj në mënyrë të veçantë, faleminderimin më del nga zemra për vëllezërit këta, të cilët bën një mund të madh, një sakrificë të madhe që Ambra të arrijë sot të ditë edhe të shërohet. Inshallah Zoti vazhpërblin gjithëve. Ambra, për ty kanë qenë ndoshta ditët, besoj ditët më të vështira të jetës tënde. Megjithatë, besoj ka dhe gjëra të bukura që do t'i mbash mend nga gjithë kjo, siç është kontributi i gjithë njerëzve. Si e ke pritur ti këtë kontribut? A e prisje që kishte kaq shumë njerëz që do të bashkoheshin bashkë me ty në luftën tënde? E prisja pasi mendoj që çdo kush e vë gishtin nga vetja dhe e mendon si për vete këtë fatkeqësi që mund t'i bjerë çdo kujt, sot jam unë, nëse mund të jetë dikush tjetër dhe e dija që njerëzit do të më mbështesnin dhe jam shumë me fat për këtë gjë. Ndihem njeriu më me fat në botë. Tashmë ti e ke mbaruar luftën tënde, le të themi e munde atë që ishte gjëja më e vështirë për të mundur në jetë dhe që shumë pak njerëz e kanë fatin tënd për ta mundur. A do vazhdosh ti me luftën tënde, ndoshta edhe për të qenë më afër njerëzve të tjerë që nuk e kanë fatin tënd, por që e vuajnë këtë për të qenë më afër ditëve të fundit? Do të mundohem në çdo mënyrë që të inspiroj njerëzit, si nëpërmjet një libri, nëpërmjet daljeve të mia publike, nëpërmjet vizitave që do të bëj sapo të shkoj në spital, sapo të bëjmë pak më mirë dhe të shkoj në spitalin onkologjik. Tashmë nga Ambra do të presim të gjithë lajme të mira, sepse ditëve të trishta për të u ka ardhur fundi dhe e presin një sër triumfesh, ashtu sikurse edhe ajo vetë thotë.